Pushtimi rus i Ukrainës ka ndryshuar rinjësisht karakterin e krimit kibernetik. Luftavion tijet e egër mes njëshave dhe zerove. Në një konferencë të organizuar nga ambasada e Ukrainës në vendin tonë, ekspertë të fushës diskutuan në lidhje me çështjet kritike të krimit kibernetik, i cili është bërë më i rrezikshëm me rritjen e aktivitetit të hakerave të sponsorizuar nga Rusia. Vetëm në një vit në Ukrainë pati 4500 sulme kibernetike ku në shënjestër ishte shteti, sipërmarrjet dhe qytetarët. Fatmirësisht, pas nisjes së luftës në Ukrainë, u formua një grup vullnetarësh IT për të mbrojtur infrastrukturën kritike. Vitin e kaluar, numri i sulmeve kibernetike të Rusisë në Ukrainën u trefeshua në krahasim me 2021-in. Marrje që janë pjesë infrastrukturës kritike, në veçanti në energji, telekomunikim, media dhe kompanike financiare, janë në alarm për shkak të kushteve të sotme të luftës. Rreziku i krimeve kibernetike është real i përhapur dhe nuk mund të nënvlerësohet edhe nga Shqipëria që u pre nga publikimi të dhënave online. Ne në Shqipëri nuk është se kemi vuajtur shumë sulmet ndaj infrastrukturës kritike, sepse fatmirësisht na ruan ende Zotit dhe jemi offline, por kemi vuajtur pa diskutim sulmet ndaj të dhënave. Dhënat e shqiptarëve pak a shumë sot janë të gjitha online fatkeqësisht, kështu që një nga aspektet kryesorë është pa diskutim ruajtja e dhënave. Spiro Brumbulli, sekretari përgjithshëm i Shoqatës së Bankave, tha se bankat e nivelit të dytë kanë shtuar dukshë masat për të përballuar sulmet kibernetike. Pas ngjarjeve të vitit të kaluar, ku në fokus u vendosen edhe bankat, duke filluar që nga riorganizimi brenda bankave në kuadrin e tyre të biznesit, në strukturat organizative, ju dha fokus i veçantë strukturës përkatëse të cyber security, dikur deri më përpara vitit të kaluar mund të ketë qenë në banka vetëm thjesht një person që merrej me cyber security, tashmë në çdo bankë ka një strukturë të posaçme ku janë disa punonjës. Panelistët paralajmëruan se agjencitë e sigurisë kibernetike duhet të kenë një rol aktiv më të madh për të përballuar kërcënimin kibernetik që vjen nga Rusia e më gjerë.